Bismillahirrahmanirrahim Rahman, Alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala Rasulillah. Gjithë hamdi, falenderimet dhe lavdia e plot, i takon Allahut fuqi plot, salat dhe selam e pareshtur, i dërgojmë më të dashur ton, Muhammed ton, sallallahu aleyhi wa sallam. dhe shumë të respektuar, miq, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejna Allahut fuqi plot, po takohemi edhe në një emision të ri, do të flasim për fjalët e shpëtimit. Në surën Bekare, Allahu të baraka wa ta'ala, kur na fletë për ndodhin dhe njarjen, kur Ademi dhe Hava a.s. ju afruan pëmës e ndaluar dhe e provuan ma edhe e shijuan atë pëmët e ndaluar, ndodhi që ndodhi, Dhe një moment, ata kur e kuptuan për e gabimit të tyre, e kuptuan se i kishte lejthitur e i kishte mashtruar djali duke ju premtuar atyre se ata po i afrohen pëmës se përjetësis, e kemi spjeguar në emisionet e kaluara, atëre Ademi dhe Hava nëzituan dhe me vrap u larguan prej asaj peme. Nga se ndiheshin të turpruar, e kuptuan njër të vetë dishme për masën e gabimit që ata e kishin vepruar kashi kriusit e tyre, prandaj edhe të nëzituar i kënë prej ati vendi. Allahu të barakua ta'ala në surën Araf, ajeti 22, në të regonë se si Allahu i kishte paralajmruar dhe si Allahu i qërtën ademin dhe haven që ata të mos i afron për mesë ndaluar. Kemi ajeti një së dinë surën Araf, elem en hekuma an tilku me shagjera, Allah o fuqi thot, a nuk ju ndalova unë juve nga ajo pem, dhe pas taj pashtu Allah o dhul gjelan në vazhdim të këtë ajeti ju, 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 ju të regon dhe ju thot ademit dhe havës, o e kull lëkuma in në shëjtane, lëkuma adu u mubin, a nuk ju ndalova prej asaj pëmë dhe a nuk ju thash unë juve se djalli është një mend, një armik i hapur i juaj, dhe kur i ledzojmë këto ajete të Kur'anit të cilat neve në rëfejnë këtë nëngjarje dhe këtë ndodhi, ashtu si kur ka ndodhur, kuptojmë disa gjera më rëndësi. Djetarë dhe ulemaja jonë, kur i kanë analizu këto ajete, kanë dzirë disa perla dhe disa mësime të jashtë zakonshme. Në mesin atyre mësimeve, dua ta theksoj edhe këtë mësim të rëndësishëm. Nga këtë qërtim, që Allahu të bara kua tala i bën ademit dhe havës, e ledzojmë dhe e kuptojmë se këtë qërtim hynor ishte i shoqëruar me një ton dhëmbshurie dhe mëshire. Dhe ky është një mësim shumë i në rëndësishëm për ne. Kur Allahu i çortoi me dhëmbshuri Sikur Allahu i tregoi Ademit dhe Havës se ju e keni derën e pendimit e të mëshirës të hapur. Ju u ofruat tek pema ndaluar. Dhe ju tejkaluat urdhrin e Allahut. Mirpo, vetë forma se si Allahu i qortoj me dhëmbë shuri, të regonë se ata nën kuptuan, Ademi dhe Hava e nën kuptuan, se Allahu u akalën derën e pendimit, derën e mëshirës të hapur për ta. Dhe këmësim i jash zakonshëm, duhet të jetë një inspirim i fuqishëm për gjithë ne, edhe në raportin tonë me Allahun, edhe në raportet tona me fëmit dhe familjarët tonë, po edhe në raportet tona njerëzore në mes vete si shoqëri që duhet që duhet t'i kemi. Prandaj, nëse ne herë qortimeve tona u a bashkan gjitim dhe mbëshurin dhe mëshiren, atëherë ne do t'i bëjmë të kuptojnë ata të cilët ne i qortojmë se ka hapësir dhe ka vend që ata të përmisohen. Po i këthemi ndodhisë tonë. Ma di edhe këtë emision e kemi titulluar fjalët e shpetimit duke qenë të frimzuar pre ajetit 37 nga kaptina Bekare. Më lëni ta përmendi dhe ta lexoj ajetin origjinal. Allahu fuqiplot thotë: fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim dhe ai ademi pranoi nga zoti i ti disa fjal fataba alayhi me pas ai allah ja pranoi atyre pendimin innahu huwa at-tawwab allah është ai i cili pranon pendimin Ar-Rahim dhe është i mëshirshëm. Është interesante dhe ne pikërisht jemi frymëzuar për kësaj fjale kelimat dhe kemi titulluar këtë emision Fjalët e shpëtimit. Edhe pejgamberi i Allahut pas Ademit kanë pranuar fjalë të shpëtimit nga Allahu te baraka wa taala siç do të kuptojmë më vonë. Milioni edhe pak të ndalem të këj ajeti. 37, i cilin a fletë për këtë moment të sikletëshem të ademit dhe havës kur ata e shkelen urdhën e Allahut. Këto fjalë të cilat ademi dhe hava i pranuan nga Allahot fuqiplot, ishin pak fjalë, ishin fjalë të lehta, mirë po ishin fjalë të qarta e të drejtë për drejta. Êshtë interesante të analizojmë edhe një fakt. Allahu po të regonë, thot, fetelet ka, në gjuhën ton i bje, ademi i pranoj. Tani një kjo neve në ebë të nënkuptojmë sa ishte në pritje, ishte duke pritur në dërhyrin e Allahu të fuqiplot. Momentin kur ju afruan për me së e shijuan atë, ata tani më dhe aty ndodhi që fa ndodhi. Mbeten po petkat pa petku në gjennetit, në beten ata nëzituan të habitur, nuk dinin si të reagonin nga panika, dhe filluan dhe shkuan të kërkonin disa gjethe prej pëmve të gjennetit që të mbulojnë pjesë intimet të, të, të tëre. Shtatë herë në Kur'anin famlartë, Allahu të barë, këva tala, në referan dhe në këthen të kjo në gjare dhe të kjo në dudhi. Dhe thotë, kjo të regon se këta në këtë gjendje paniku, kur e shkelën urdhën e Allahut, ishin duke pritur si të veprojnë tutje. Prandaj Allahu thot: "Fa Adamu". Dhe në momentin kur Ademi dhe Hava i pranun këto fjalë të bukura e të leta, që janë shpëtimtare për ta, më një herë Ademi dhe Hava jo që i pranuan, mirë po më një herë u vunë në aksion. Shë kjo shkronja fë, fë, kjo në në arabe, në në kuptan e, se me njëre janë futur apo janë, janë lëshuar në veprim Ademi dhe Hava duke, duke kërku falin e Allahot, duke u përmisuar dhe duke shpresu më e ti që ata gabuan dhe e shkelen një, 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 një urdhër prej urdhave të Allahot të baraka wa ta'ala. ala. këtu tani ne duhet të përfitojmë edhe një mësim tjetër të bukur në jetën tonë të përditshme. Nga kjo ngjarje që vë ndodhi mes ademit dhe havës kur ata e shkelën një urrë të Allahut, ne këtu në mes të rrash duhet të nxjerrim edhe një mësim të rëndësishëm në raportet tona njerëzore. Ne si njerëz që jemi ndëniare edhe gabojmë ndaj njëri-tjetrit. Ndë njëre edhe te, te i kalojmë njëri tjetrin. Ndë njëre edhe jashkelim të drejtat dhe jamarim hakun njëri tjetrit pa drejtësisht. Kur kërkohet në rëthana dhe momentet e tila, që të jemi të përmbajtur, e të jemi tolerant, e t'i falim të tjeret, du të në kujtuat pikrisht kjo njëjarje se si Allahu e fali Ademin a.S. Dhe ne tjemi të jemi të atilë, duke shpresu shpërblimin e Allahut. Prandaj thot Allahu fuqiplot në surën Shura dhe të ajetet e tilla kemi shumë në Kur'an, sa për ilustrimun e pa për këtë 14 shura, thot Allahu fuqiplot, "Fa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Ai i cili fal dhe më pas edhe bën mirë, shpërblimi i tij do tjetë të jetë tek Allahu fuqiplot. Prandaj kemi nevojë të reflektojmë nga kjo ngjarje dhe njëkohësisht edhe të jemi të vetë përmbajtur, të gjemi edhe forcen të mos e lejojmë atë ndjenjen e hakmarjes të ngrit kokën, mirë po të, të ngritemi mbi unin ton, mbi egon ton, dhe t'i falim ata të cilët edhe në kanë hy në hak. Fjallët shpetimtare, janë ato fjallë të sinqerta, ato fjalë të çiltra. Ato fjalë të cilat ë ai i cili pendohet sinqerisht. Allahu lotin dhe keq e gjunaqarit kur ai pendohet, Allahu e vlerëson dhe e paguan shumë. Me lejoni këtë edhe njëre të nërruar vëzër dhe motra ta përsëriti lotin dhe keq ardhjen e gjunaqarit kur aj pëndohet sinqerisht. Dhe është i qiltërt me Allahun e ti. Allahu fuship lot e vlerësan dhe e shpërblen të i një reagim të til. Kështu ishin prindrit ton. Kështu reagoj Ademi dhe Hava, a.s. Kala Rabbena, dhalemna, enfusena wa in lam taghfir lana wa tarhamna ata te dy ademi dhe hava than o zoti yn ne jemi ata te cilet i bëm pa drejtësi vetes ton kur u afruam tek pema e ndaluar wa in lam taghfir lana ana satinuk na fal do thot sheqani që që e keq ardhja që ata e shprehen para Allahot për gabimin e tërem, si të penduar, duke mos përdor as një lej justifikimi. Ademi dhe hava në as një moment nuk pranuan që ata nuk pranuan që ata të arsytohen të gjenë ndë një justifikim pëse u afruan të e ndaluar. Mirë po, ishën shumë të sinqen dhe shumë të drejt për drejt të penduar të i mase. Kërkonin më shiren, faljen e Allah duke ndi kësh ardhje për atë qëfar ndodhi. Pra ndaj e dhe, Allahu fuq i plot, e menihere, u a soli, ato qëfar ishin edhe, për shmerit e ademit dhe haves, më shirën dhe faljen e ti. Këto fjal, shpetimtare, që Allahu, ja drejtoj ademit dhe haves, dhe i orientoj, i u se si të veprojnë në këtë, gjendjit e si kletshme, ishin aksion, me të cilat Zoti fuq i plot, si kur thashtë dhe më heret, jo vëtëm Ademin a.s. dhe Havën i vurin e sprovë, mirë po edhe pejgamberet tjerë, pas Ademit, Allah fuq i plot i vurin e provime dhe sfidat e tila. Fjalla vije, Ibrahimin a.s. Allahu në Kur'anin famëlar të në tregon, wa idhi bitela Ibrahim e Rabbuhu bi kelimatin, fa etem me hun, kur Allahu e vuri në sprov, Ibrahimin me disa fjal, fa etem me hun, Ibrahimi ishte i përkushtuar, ishte i sinqert, ishte i vendosur, dhe i përmbushi obligimet të cilat rëdhen prej atyre fjalve që Allahu e detyraj. Dhe doli faqe barë. Dhe kështu ishin të gjithë pejgamberet, e Allahut edhe pas tij. Prandaj këto fjalë, të cilat filluan me Ademin e më pas taj me, me pejgamberët e tjerë, ishin fjalë shpëtimi të lidhura me pastërtin. Fjalë të cilat të vlerësohen dhe lidhen me natyren e pastërt, fitren me të cilën Allahu neve na krijoi. Fjalë të cilat janë të rëndësishme që ne ta ruajmë jetën ton, të drejtat t'i kultivojmë në mesnesh, të kujdesemi për mjedisin, të mos u bindemi djajve dhe shejtanve të malkuar, të mos u bindemi dhe të mos lajthitemi edhe prej alaatve të iblisit e kështu marad. Në thotë, kjo është ai kuptimi i këtyre fjalëve shpëtimtare me të cilat fjalë Allahu e shpëtoi Ademin dhe Havën e pastaj edhe pas arsit e tij për gjithë ata të cilët dëshirojnë të kën të taken vëmendjen për ballë këtyre fjalëve të bukura që Allahu te baraka ve neve na mëson dhe na sugjeron gjatë jetës tonë. Në momentin kur Ademi alayhis shumë herë po na bën me përsërit u afruan tek pema e ndaluar e më pastaj Rrjedhimisht zbritën në tokë momentin kur ademi Alisam dhe hava zbritën në tokë ulemaja thon është pikrisht ademi ai i cili i caktoi kufit e haremit në Mekk në tokën e Bekuar kjo është një prej atyre mendimeve tani që në njëherë ne kuptojmë se ai kishte jetuar në Mekk në këtë pjesë të Ruzullit tokësor dhe ishte ai pikrisht i cili vendosi kufit e asaj pjesët të mekes që konsiderot harem, po ashtu kemi edhe një pjesë të teritorit të qytetit të Medines ku në konsiderot harem, harem do në thotë ku në atë pjesë dhe në atë teritor, në atë kufi, nuk lejohet të bëhen gjëra të caktuara. Nuk lejohet po e të pritën pëmë të vriten në asë një rëthan, qëfar dolloj kryese, gjalesa, shpez, insekte, e kështu më radhë, nga se e, statusi i ati vendi nuk lejon një gjithë të tilë, pra ndaj, aj Ademi a.s. e ndaloj prerjen e pemve dhe gjdo gjë që mund të e cenoj haremin e Mekës. Dhe në këtë rast, ulemaja kanë bën një krasim të bukur mes Ademit dhe pejgamberit tonë alayhis salam në raport me Haxhin. Kur jemi tek Mekka, pejgamberi alayhis salam thotë, kështu. Ai i cili e kryen Haxhin dhe nuk bën me kate dhe gjatë Haxhit të tij nuk e ka prish Haxhin në asnjë formë, qoftë me shprehjet e tij apo me veprimet e tij. Nëse i pranohet Haxhi, ai në momentin kur këthejet në shtëpin e ti, këthejet si kurse në atë ditën e parë kur ka lind nga nëna e ti pa asë një me katë. Në të thotë, tash kjo analogia është shumë e bukur në raport me Ademi në Alejsam. Ademi, Allahu i kryoj në gjennet, ishin pa gabime, e bonën gabimin me kur u afruan të këpeme e ndaluar, Kur zbritën në tokë të pënduar, zbritën dhe u këthyen në tokë pa me kate. E njëta është me njeri unë i cili gjatjetës se ti deri sa t'i vije mundësia me kry haqin me katon dhe bën gabimin nga semi se njerës. Mirë po, nëse e kryn haqin me përkushtim dhe ja jep hakun haqit dhe i pranot haqin, ky në momentin kur këthet, është si kurse aj momenti i ademit kur zbret prej gjenetit në tokë pa me kat apo me me kat të falur, më mirë të themi, Njëjtë është edhe personi i cili gjatë jetës ti ka bën me kate, nga se jemi njerëz dhe ga bojmë, mirë po në momentin kur e krynë haqin me përkushtim dhe ja jep hakun haqit, aj këthejet nga meka me me kate, me me kate dhe gabime të falura, insha Allahu, insha Allahu ta'ala. E këtu tani e, është më rëndësit përmendim edhe një qështje, e, se me katin ne nuk e kemi trashëgu nga Ademi a.s. për dalim prej e, disa e, koncepteve të besimeve të tjera e që janë koncepte të gabuara, kur ata pretendojnë se ne kur lindim në këtë bot, lindim me më mëkat, lindim si gjunahqar, për faktin se ne e trashëgujmë mëkatin nga babaj dhe nëna jonë nga Ademi dhe Hava. Ndërsa, koncepti islam është ndryshe koncepti i stan sot se ne nuk e trashëgojmë gabimin dhe mëkatin e prindërve tonë, mirë po ne vim në këtë botë pa mëkate. Këtu do të bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të kthehemi inshallahutaala në pjesën tjetër me lenin Allahut. <të> Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mishtë të ndëruar, po vazhdojmë me lejna Allahot me pjesën ton tjetër të këti takimi. Jemi duke folur për fjalet të cilat e shpetuan ademin dhe havën. Ato fjal të cilat ademi dhe Hava me padurim i prisnin që Allahot i odhëzaj si ata të vëprojnë pas të më katit që kishen bë, dhe si të veprojnë ata pas pendimit dhe keq ardhjes të madhe që ata e shprehen para Allahut fuqi plot. Të reguam se nuk është nuk ishte vetëm Ademi alayhis po ishin edhe të gjithë pejgamberët e Allahut, të cilat pranuan fjalë shpëtuese dhe ne pikërisht duhet të reflektojmë dhe të nxjerrim mesime e frymëzime krisht nga këto fjalë, nga se edhe neve gjithsesi na intereson shpëtimi i gjatjetës ton, duke u nisur edhe prej faktit se ne jemi njerëz gabojmë dhe bëjmë mëkate dhe si duhet të sillemi në momente në momente të tilla. E përmendëm më herët mëkatin dhe cili duhet të jetë kuptimi i drejtë për mëkatin. Ai kuptimi i drejtë dhe i sakt që na mëson Kurani famlar dhe pejgamberi sa në raport me mëkatin është se mëkati apo gjunohi në vetvete ngërthen mëshir. Mëkati në vetvete nxit të mirën. Mëkati në vetvete duhet të përmban maturin, çortimin orientimi në drejt veprave të mira e kështu më radhë. Kjo është kuptimi i drejti me katit. Ndërsa kuptimi i gabuari me katit është kur më kati lëshon rënje në karakterin dhe personalitetin e një personi, e pastaj aj kryon edhe prirje për mëkatim dhe në një moment i nënshtrohet mëkateve dhe gabimeve dhe bëhet robi i epshit të ti, i cili është i prirur në vazhdimësi e i epur drejt, drejt me kateve. Tani, ne këtu kemi të bëjmë me disa gjera që janë më rëndësi të i kuptojmë saktë dhe drejtë. Allahu plot e bëri legjitim mëkatin, po është po është po pikrisht Allahu të barë këvatale i cili edhe e legjitimaj pendimin. Në cëtë mëkati është natyrë njerëzore. Ne për faktin si njerëz dhe natyrën që kemi, bëjmë gabime dhe më katojmë. Mirë po Allahu e ka bë legjitime pendimin tonë të ka Allahu fuqiplot. Pra naj këtë do tjetë raporti ynë, me mëkatin, raporti ynë me pendimin dhe raporti i mëkatit me me pendimin. Prandaj, ëh në Fenton Kur'ani dhe pejgamberi alayhisal mësojnë se pendimi, taubaja, istigfari kërkim falja prej Allahut është rilindje. Njeriu me pendim sikur lind një jetë të re nga se ai provon të lirohet e të çlirohet prej mëkateve dhe prej mendësisë më së mëkatit. E tham edhe më herët, ë mëkati nuk trashëgohet. Ne nuk mund të mbajmë përgjithësinë e mëkatit të prindit ton. I thësin dhe të keqen e mëkatit e ka bartur Ademi dhe Hava, ndërsa ne nuk e trashigojmë asë një herë më katin. Mirë po, ne du të mësojmë jashtë zakonisht shumë nga sprova dhe momenti që farë atyri ju ndodhi dhe mëkati i ademit dhe i haves, a.s. ishte një qast kalimtar, ishte një moment rasti dhe nuk ishte në asë një rëthan një manifest i vazhdushëm që ata i kanë bërë gjuna Allahut u alia dhu billa asë një herë. Pra e këto janë ato gjarat të cilat janë të rëndësishme ne të dim dhe të kemi parasysh në, në jetën tonë në raport me, me katin. Po ashtu, e, nga ndodhija ademit dhe havës, mësojmë se mëkatët janë pikrisht ë uh, ato vepra të cilat e çorroditin jetën e njerëzve në këtë botë dhe shkaktojnë kaos e trazira, e qregullime, e fesat në bot. Nga se, juve ju kujtojt në emisionet, heret, shumë ere kemi përmend, uh, kur Allah u fuqi plot vendosi me kriju Ademin a.s. Meleket, than, a me leket, tan, do të krijon dikën dhe di cili Do të provokto, do të provokon gjakderdhjen e tok. Ulemaja, studiosit islam tregojnë se para krijimit të ademit kishte krijesa që kishin shkaktuar gjakderdhjen e tok. Dhe pikërisht ademi në momentin kur e shkeli urdhrin e Allahut, ai vendosi të pendohet tek Allahu, jo ti bashkangjitet atyre krijesave që kanë qenë më herët që kanë shkaktu gjakderë dhe në tokë. Dhe pikrisht më dhe zhytja në mëkate katë është ajo qoroditja që ne mund të shkaktojmë tokës, jetës dhe botës tonë ku ne jetojmë. Të ndëruan lëzër dhe motra, me lejani prap të këthejmi thelbit të takimit tonë. Ademi dhe Hava pranuan disa fjal nga Zoti i tyre. Ai Allahu pranoi pendimin e tyre. Allahu është ai i cili pranon pendimin dhe është shumë i mëshirshëm. Tani dua të ndalem tek kjo pjesa e fundit e ajetit innahu huwa at-tawwabur rahim. Ai Allahu është ai i cili pranon pendimin dhe është shumë i mëshirshëm, ju mëshiron. Fjala e parë që Ademi alayhis salam në xhennet e ka thënë, është hamdi. Ka thënë elhamdulillah. Lavdia dhe falënderimi i takon Allahut. Allahu fuçi plot momentin kur ai e lavdron Allahun, Allahu i përgjigjet duke i thënë: "Të mëshiroft Allahu o Adem." është interesant të analizojmë këtë bashkë bised mes Ademit dhe Allahut fuqiplot. Pas taj, si kur nga të regon pejgamberi a.s. Kër Allahu pasi e falendroj Ademi Allahun, edhe njere, fjale e parë që Allahu e ka thënë në gjennet, fjale e parë që Ademi e ka thënë në gjennet, është Elhamdulillah. Lavdia e plot dhe falendrimi i takon Allahut. Më pas Allahu i tha, të më shiroft Allahu o Adem, tutje në vazhdim Allahu i thot Ademit. Shko tek ai grup i melekve, i engjëjve dhe thuaju atyre Assalamu alaikum. Paqja e Allahut qoftë mbi ju. Edhe shkoi Ademi dhe ju tha ashtu. Ata ja kthyen Ademit dhe i than Wa aleikumussalam wa rahmatullah. Edhe mbi ty qoftë paqja dhe mëshira e Allahut. Më pas Ademi u këthytek Allahu fuqiplot e Allahu i tha. Kjo është përshëndetja e jote dhe përshëndetja e bive tuaj në mezvete. Bërë, nga kjo moment, pra daj disa njerës të cilët nuk e kuptojnë esencen dhe historin e selamit edhe mund të gabohen kur nxitohen nga pa padia, kur nga pa padia atyre thon kjo është përshëndetje arabe. Kjo nuk është përshëndetje arabe. Assalamu alaikum. Kjo është përshëndetja e Ademit alayhis Kjo është përshëndetja e engjujve, me leqve. Kjo është përshëndetja që Allah u e bëri legjitime për Ademin edhe për pas e ti atan me zvete. Në më thonë, Kjo përshëndetje e selamat. Ma, ma dje di disa të pa dishëm, thënë kjo është përshëndetje turke, arabe, nuk ka lidhje. Mija vite ka jetu Ademi, shumë mija vite ka jetu Ademi Alisam para Muhamedit Alisam. Kjo është një përshëndetje e cila në vete përmban dashuri, pace, përmban qëtësi, përmban harmoni, përmban mëshiren e Allahut, mëshiren e kryusit fuqiplotë. Prandaj, ndaj, dua ta rezumoj, këtë që e thash, është interesante se fjale e parë që Ademi e shqiptoj në gjennet, ishte hamdi, lavdia dhe falendërimi ndaj Allahot, ndërsa Allahu dhul gjelal e uraj duke i thënë mëshira e Allahu qoftë mbi ty o Adem. Të nëruar lëzër dhe motra, kur jemi të kërë mëshira Allahot. Sa, do, sa, sa po, sa po ne e përmendim mëshirin Allahot, ne dhe më njëre në shkon mendja të këtë dy emrat bukur të Allahot e që janë Ar-Rahman edhe Ar-Rahim. Dhe këta emrat bukur të Allahot janë të njërë për pjesën dërmuse edhe të populatës tonë. Në thotë, sa po ne e përmendim mëshirin Allahot, Rahmetin Allahot, ne dhe në shkon mendja automatikisht në mënyrë të natyrshme të këtë emrat e bukur të Allahot, Ar-Rahman edhe e rrëhim. Ne gjatë ditës të gjithë pa përjashtim, shumë herë i përmendim këta emrat bukur të Allah. Kjo vjen, kur themi brenda ditës me djetra djetra herë, Bismillahirrahmanirrahim. Po dhe në gjuën ton, kur ne në aktivitetet tona ditore, a ka më mirë se sa ne ta bëjmë traditë të mirë, njëni tjetrin ta urojmë e ta falenderojmë e ndoshta edhe ta qortojmë ndonjëherë me këto fjalë Zoti të mëshiroft. Allahu të mëshiroft. Nuk ka nuk ka fjal më të mirë dhe nuk ka urat më të mirë se kur ti ja shpreson dhe e lut Allahun që dikënd Allahu ta mëshiroj me mëshirën e tij në jetën tonë. Po ashtu kur e lexojmë Fatihan, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, gjatë namazëve tona, gjatë suneteve, gjatë farzeve, pa tjetër se e, edhe themi Bismillahirrahmanirrahim, mirë po edhe në brendin e surës Fatiha, ajeti i dytë është Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar, -Rahmani, Ar O shumë në nësivë dhe dhe motra, ne e, ko paskua të reflektojmë në raport me mëshirën Allahot, të reflektojmë me rahmetin e ti të madhë, dhe atë të kultivojmë brenda jetës tonë dhe të kultivojmë në ambjentet ku ne jetojmë. Lidhja e jonë me Allahun të bara, kohët ala. Gjithmonë duhet të kuptohet se në këtë lidhje nëngërthen vetë mëshira e ti. Allahu fuqiplot fuqe plot në Kur'anin famlarët thëtë, mëshira ime ka kapluar gjithë gjë në surën Araf, ajetin 156, Allahu fuqipllot të thot, mëshira ime ka kapluar gjithë gjë. Prandaj, është gabim, është gabim dhe është në kundështim me frymen e Kur'anit dhe me mësimet e pejgamberit e alesam, që ne të largohemi nga gjuha e mëshires. Prandaj, në predikimet tona, në, shprehjet tona, në veprimet dhe sjelljet tona, nuk duhet të largohemi për asnjë moment prej kapitullit të mëshirës. Në momentin kur ne largomi prej mëshirës, atëherë aty ka vend për dhun, aty ka vend për vulgarizëm, aty ka vend për fyrje e sharje e ofendime e turisni, nga se jemi largu prej rrugës e cila është rruga e mëshirës dhe kemi leju që ta zënë vendin e asaj rruge një rrugë tjetër e ajo nuk është rruga e Kur'anit dhe nuk është rruga e mësimeve të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Të ndrua nga ana e motra është interesant që nëse ne e kultivojmë gjatë tërë jetës ton në gjitha aspektet e jetës ton dhe në ndhimezonat që jeta neve e, na ofron e kultivojmë mëshirën atëherë ndjenja mbi me shiren kynore do të nga rezultan gjithë sesi me dashuri. Do të nga rezultan me dashuri. E dashuria është dera më e madhe që neve mund të na ofroj të Allahu të baraka wa ta'ala. Nuk ka ndë një rrug që ne mund të shkojmë më shpejt të kë Allahu fuqiplot, se sa në përmjet kësaj dere, kur ne provojmë dhe bëjmë përpjekje të dashurojmë mës shumë të në botë Allahun tonë të bara këva ala, dhe kësaj dashurijet të mës i bëj rivalitet në asë një mënyr, asë një lej dashurijet tjetër. Dhe për këtë lej dashurije, ndaj kriusit tonë, ndaj Allahut tonë, të mos lejojmë që të na një loset e të na përlyet këtë dashuri me asë një loj dashurije tjetër që mund të interferoj me asë një loj interesi, me asë një loj dobije të qastit që ne mund të kemi e që të vënitet dashuria e jonë e sinqert ndaj Allahut të baraka wa ta ala. Ishte pikresht dashuria dhe mëshira që Allahu e kryoj ademin dhe havën, e kemi përmen gjatë emisionove të kaluara. Dhe duhet jetë dashuria dhe mëshira që qiftet në jetën e tyre bashkëshortore e ndërtojnë dhe e zhvillojnë jetën e tyre mbi këto dy shtylla, pichuaj, dashuria, dashuria, dhe mëshira. Prandaj, pejgamberi njën sallallahu aleyhi wa sallem, thot, kush mëshiron, mëshirohet. dhe më thonë një standard, dhe sërën e ka vendosur pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, e që është, e që është, shumë i rëndësishëm, kush mëshiron, mëshirohet. Vet fakti që Allahu kur gaboi Ademi dhe Hava e bëri legjitime pendimin, pendimi dhe legjitimi i legjitimimi i pendimit të Tobas përmban në vetë mëshirë. Më do thon, po të mos ishte mëshira e Allahut, ai Allahu nuk do t'ja linte derën të hapur Ademit dhe Havës të përmisohen. Mirë, po për, pikërisht mëshira e Allahut bëri që të legjitimohet pendimi Prandaj edhe prandaj edhe ë po e përmendi edhe një herë ajetin 37 që është thelbi i këtij takimi sot fa talaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim dhe ai ademi pranoi nga Zoti i ti tij disa fjalë më pas Allahu ja pranoi pendimin nga sa i pranoi ato më dhe u fut në aksion innahu huwa at-tawwabur rahim Allahu është ai i cili pranon pendimin dhe është dhe është i mëshirëshëm. Pastaj, mëshira është një element shumë i rëndësishëm, që duhet tjetë gjeneza dhe themeli i gjitha mërdënjëve tona në raport që ne i kemi me njëri tjetërin. Nëse ne në mërdënjët tona, në raportet tona që i kemi me njëri tjetërin, i zhvillojmë dhe i kultivojmë ato raporte mbi këtë bazament dhe mbi mendesin dhe frimin e mëshires, atëherë ne do të kemi shumë pak probleme dhe mos marveshe dhe gjithërë do të kemi mirë kuptim. Dhe gjithërë do të kemi mirë kuptim. Edhe Kurani famlart në të regonë se pikrisht Muhamedi sallallallesem pasishtë i mëshirëshëm, a i arriti që ti që ti vjedh kushtimisht po them zemrat e gjithë atyre njerëzve dhe besimtarëve të tij më pas. Fa bima rahmetin min Allah lin hum, Nga mëshira e Allahut që ai bëri ndaj teje o Muhammed, ti she i but me ta, nuk ishe i vrazhht, ishte i mëshirshëm dhe i përfitove, i përfitove zemrat atyre, ashtu si kur se nga të regon ajeti 159 nga kapitina Ali Imran. Sa so, porosit pejgamberi tallehissam kemi për mëshirën dhe rreth mëshirës ku pejgamberi tallehissam thot, nuk ka besu askush për juve derisa so, nuk ja don vllaut të ti atë që e don për vetveten e ti. Dhe është interesante ne duhet ja dëshirojmë të mirën dhe duhet të kemi mëshirë edhe mëshuri për gjithë njerëzit pa dallim, pa parjashtim, madje edhe për ata që nuk janë besimtar, madje edhe për ata që janë ateista. Nga se është misioni dhe detyra jonë që t'u zgjasim dorën, është misioni Kur'anit. Është misioni i Muhamedit alayhis salam që t'u zgjasim dorën e mëshirës e të dhëmshurisë gjithë njerëzve. Të mos i lejojmë ata të jetojnë në greminat e ignorancës, në greminat e errësirave, në greminat e zullumit e të pa mëshirës, mirë po të uazgjatim dorën e mëshirës e të dhëmshuris e të dashuris, e të shpetojmë dhe të kuptojmë realisht jetën e vërtet, sa e bukur është jeta e vërtet, jeta me Allahun të baraka, të baraka wa ta'ala. Të ndëruar lëzë dhe motra, nuk më mbetet në fund të këti takimi më shumë, vetëm se të Allahun të baraka wa ta'ala, që sa herë ne bëjmë gabime dhe zhytemi në gjunahë, Allahu të na jap forcën ta kemi ndërgjegjen e fuqishme, të ndim keq ardhje të sinqert e të fuqishme, e të kërkojmë faljen dhe mëshirën Allahut, e Allahut të na fal, e të na kaplon me mëshirën e ti gjithë përfshirëse. O Zotë yn, mos në i lako zemrat tona, pasi në u dhezove në rrugën të ndët e drejtë. O Zotë yn, në të mirë në këtë botë dhe në botën tjetër në mbroj prej zjarit të gjëhnemit. O Zotë yn, tjetër në mbroj prej zjarit të gjëhnemit. Na fal neve, na i fal prindrit tan dhe mbar muslimanët nesër në ditën e gjykimit, o Zoti ynë, na mëshiro me mirësitë dhe mëshirën tënde të, të pakufishme. Na i mëshiro prindrit ton, na i mëshiro mësuesit ton, na i mëshiro xhallarët dhe ulemat ton, na i mëshiro të vdekurit dhe të gjallët ton, na i mëshiro fëmijët, familjet, gratë të dashurit ton, na mëshiro në jetën ton, na mëshiro kur jemi në varre, na mëshiro kur do të dalim para teje. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته